letjen za nësë dashur. Unë jam suesja në zljeca koli. Sot në gjuhën amtare, klasa 2, do të mësojmë njësin mësimore bised me një robot. Faqe 157, gjuhë Shqipe 2B. Tani, themi një emër. Emri është roboti. Dy cilësi të emrit. Roboti është i dobishëm edhe i programuar. Tri veprime që bën roboti. Dëgjon, vepron dhe imagjinon. Një fjali për robotin. Roboti kryen veprimet e njeriut. Dhe një sinonim për robotin, pajisje teknologjike. Tani nxënës të dashur, në qoftë se takoheni për herë të parë me një robot, me robotin Toti, cilat do të jenë pyetjet e juaja që do t'ja parashtronit robotit? Mendohuni pak? Unë i kam parashtruar disa pyetje. Shohim cilat janë ato. Kush je ti? Pse je këtu? Kush të ka krijuar? Pse të ka krijuar? Me çfarë materiali je i punuar? Kujt i nevojitesh? Çfarë mund të më ndihmosh mua? Sa kohë mund të jetosh ti? A ke familje? Por cilat do të jenë përgjigjet që do t'i presim ne nga roboti? Përgjigjet mund të jenë këto. Unë jam Toti roboti. Jam këtu për t'ju ndihmuar juve. Mua më ka krijuar njeriu. Të jem bashkë me të për t'i ndihmuar. Jam i punuar me metal. Mendoj që i nevojitem njeriut. Vetëm thua për çfarë ke nevoj, unë të ndihmoj. Unë jetoj aq kohë sa kujdeseni ju për mua. Familia ime jeni ju fëmi të dashur. Dhe tani, si detyr shtëpije, keni librin e gjuhës Shqipe faqe 157. Shtoni tri pyetjet që juve ju nevojite të dini më shumë për robotin. Përgjigjet e pyetjeve, hulumtoni në internet që të merrni sa më shumë njohuri për robotin. Miru pafshim në orën e arshme.